Muaj gusht shënon edhe fluksin më të lartë të lëvizjeve në pika doganore. Këtë të diel në pikën e kalimit kufitar të Moriçanit regjistroheshin rrallë të gjata automjetesh. Kryesisht, fluksi më i lartë ishte në hyrjet e territorit shqiptar, ku krahas turistëve të huaj që po vizitojnë Shqipërinë, të shumtë janë edhe shqiptarë që kthehen në vendinjën e tyre, si në Shqipëri dhe Kosovë, për të kaluar pushimet. Fluksi i lartë automjetesh vërejë ditën e sotme pranë pikës kalimit kufitar të Moriçanit. Janë rreth 30.000 hyrje dalje gjatë 24 orëve të fundit, falë masave të marra nga autoritetet, vërejë që pritet pranë kësaj pike nuk janë të gjata. Kjo më kalon shumë mirë, Solomali Zila. Konfini me Kroacinë. Këtu në Shqipëri kemi kaluar shumë mirë. Nga vini? Në vim nga Verona. Shumë mirë. Shumë mirë. Perfekt. Ishte trafik këtu? Absolutisht. Dogan prit shumë. Tani çik duhet trafik sepse është periudha. Po spati tani çka kuptimi ka? Nga vini? Në Gjermania. Do shkoni në Tiranë. Autoritetet doganore bën të ditur se fluksi po përballohet fal masave të marra. Aktualisht po punohet me 6 sportele, 3 në hyrje dhe 3 në dalje, gjithashtu edhe me procedura të përshpituara. Sipas policisë kufitare, gjatë 24 orëve të fundit, pranë pikës së kalimit kufitar të Moriçanit, kanë lëvizur 29.100 qytetar, ku 15.500 në hyrje dhe 13.600 në dalje.